sepse kemi punuar të gjithë për këtë ditë. Kemi 12 vjet që punojmë. Por, ndryshe nga fjalimet dhe konferencat, ne në qarkun e Gjirokastrës flasim me zemër, me këngë, me pasion dhe sidomos me punë, sepse nuk mund të jetë tjetër me Gjirokastrën, me 7 bashkitë e veta, që sot është modeli më i artë. Flas prap, modeli më i artë se çfarë është në gjendje të bëjë Partia Socialiste dhe vizioni i kryeministrit Edi Rama. Çfarë është në gjendje të bëjnë shqiptarët kur ju jep dorën pikën e floririt ta kthejnë në një mal, siç është Gjirokastra, që sot është zemra e turizmit, pasaportë ndërkombëtare. Qarku i Gjirokastrës ka një nga urat më fantastike të lidhjes me Europën. Kemi Bashkinë e Dropullit dhe dua nga ky shesh të falenderoj dhe të përshëndes një pjesë të mirë të bashkatdhetarëve tanë në të gjithë botën, po sidomos në Greqi, ku kemi familjet tona që për të parën herë kanë mundësi të votojnë, jo thjesht për veten e tyre, jo thjesht për shtëpinë e tyre, po për Shqipërinë Europiane dhe Gjirokastrën Europiane. Kjo pikë e floririt që është Gjirokastra ka ngjyrosur edhe yjet. Jemi një ndër 12 yjet e Europës, një ndër 12 qarqet e Europës që pa asnjë dilemë do të marrim më shumë vota për Partinë Socialiste se 2021-shin, më shumë vota se në 2023-shin, do blindojmë dhe i kemi blinduar 3 mandate dhe po synojmë mandatin e 4 për një rezultat historik 4-0. Rroftë Gjirokastra!